Banka Botërore i dha sot kredi prej 11 milion dollarëve Ministrisë së Arsimit, Shkencës e Teknologjisë. Në shkrimin e kredisë e bëri Ministri i Financave Abdullah Hoti dhe drejtori i zyrës së Bankës Botërore në Kosovë, Jean-Peter Olters. Kredia ka për qëllim përmirësimin e sistemit të arsimit në Kosovë. I pranishëm në ceremoninë në shkrimit ishte edhe Ministri i Arsimit Arsim Bajrami. Bajrami tregoi se për çfarë do të përdoren mjetet e kredisë. Është një mundësi e mirë që ne përmes saj kredie të përmirësojmë cilësinë në gjitha nivellet e arsimit. Kredia ka shumën prej 11 milion dollarë, e cilëve 10 milioni dedikohen arsimit paralevrëstar dhe 1 milion dollar për arsimin e lartë. Jean-Peter Olters nga Banka Botërore bëri të ditur se çfarë synon projekti. Në shkrimin e statëm i projekte të përmirësimin i sistemit të arsimit të Kosovës është një intervenimi me rëndësi kritike për të siguruar të rinjëve të Kosovës me mundësi për të qenë të sukseshëm në tregun e punës. Ministri i Financave Abdullah Hoti tha se kushtet e kredisë janë të volitshme dhe lehtësisht të përballueshme për buxhetin e Kosovës. Sipas Hotit, me këtë kredi, Ministria e Financave arrin vlerën totale të kredive në Bankën Botërore prej 88 milion eurove. Kredia ka një afat kthimi prej 20 vjetësh, ndërsa do të zbatohet brenda 4 vjetësh. Projekti për zbatimin e arsimit që do të realizohet nëpërmjet kësaj kredie duhet të ratifikohet në Kuvendin e Kosovës. Drejtori i zyrës së Bankës Botërore për Kosovë, Jean-Peter Olters, shpreson se ratifikimi do të ndodhë shpejt.